4 ushqime që vi nga Kina që duhet i largoni nga shtëpia juaj dhe mos i konsumoni. Ushqimet kineze kanë qenë dhe janë problem në të gjithë botën. Të gjithë duhet të bëhen të pasur në mënyrë të shpejtë dhe nuk zbatojnë asnjë rregull. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë përpjekje të mjaftueshme për të informuar publikun se ushqimi nga Kina mund të jetë i rrezikshëm. Inspektorët e FDA-s thonë se duhet të keni kujdes. 4 produktet kryesore të importuara nga Kina që ju duhet i dini dhe të ruheni janë: 1. Peshku merluc. Ata janë të rritur në fermat e peshkut. Peshku është rritur me dozat e larta ilaçesh, të cilat i mbajnë gjallë në ato ambiente. 2. Lëngu i mollës. Kina është më e madhja në botë në prodhimin e pesticideve. Kinezët i spërkatin frutat e tyre me pesticide të ndaluara. Ndajnë mos konsumoni lëngje frutash, sepse në to nuk ka asnjë përqindje lëng frutash. Mos i pini më. 3. Kërpudha të përpunuara. 34% e kërpudhave të përpunuara vijnë nga Kina, dhe për kërpudhat ndodhe njëta gjë, përdorimi i pesticideve për to është gjithashtu i madh, sepse duhen përdorur për rritjen e tyre. 4. Hudhra. 31% e hudhrave të shitura në Evropë vijnë nga Kina. Tek etiketat e shumë prej tyre shkruhen organike, por asgjë nuk është e verifikuar. Hudhra është përdorur në shumë lloje ushqimesh të përpunuara. Keni kujdes. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.